deklarime që për çështjen e Kosovës duhet patjetër të bisedosh me zyrën e presidentit amerikan. Pra ka qenë orientimi i tij që prej fillimit. Un mendoj se presidenti Biden nuk ka ndryshuar as pak nga qëndrimet, nga bindja e tij, jo nga qëndrimet e tij, por nga bindja e tij lidhur me çështjen e Kosovës. Ai ka pasur një bindje të tillë se çështja e Kosovës është ajo që duhet të ishte zgjidhur prej çlirimit të Kosovës dhe me shpalljen e pavarësisë. Kjo ka qenë një bindje e tij e vazhdueshme dhe atë bindje presidenti Biden e ka dhe sot. Dhe atë bindje që ka presidenti Biden e ka nga ndikimi i shqiptarëve. Shqiptarët e kanë shfrytzuar mjaft mirë këtë dhe kontributi që kanë dhënë shqiptarët për presidentin Biden, edhe në zgjedhjen e presidentit, kur ne dim fare mirë që një pjesë e madhe e shqiptarëve, po thuaj se pjesa më e madhe, më shumë se 50% e shqiptarëve kanë votuar demokratët, votuan presidentin Biden. Dhe Bideni dhe stafi i tij ose njerëzit e tij e din mjaft mirë që çfarë përkraje i kanë dhënë Bidenit shqiptarët. Dhe pa tjetër që kjo përkthehet ose kthehet me atë që shqiptarët e kanë shfrytzuar mjaft mirë dhe qëndrimet e amerikane janë mjaft mira deri tani. Dhe nuk është ajo që mendon dikush se kemi një çarje ose kemi një ftohje të marrëdhënieve ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës. Këto kanë qenë më tepër personale.